أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. فلندريمي بلوتي تكون رتم الله ذو الجلال پاچه بکیمی الله چو بی محمد علیه صلاة و سلام فامیل نتی تن درش مشوقت تی فسنک دن بی جیت هتا تا چلت نجیکن جور مت تیر در ایسا تا اگزیستو که بود. فلیم درم الله ذو الجلال پرت میرا چه و اکادون مسلمانه و وچن تی کت دین چه نگا بو پیستار تک سای فی فی وطمی پرانوار تک الله ذو الجلال وجدوی متی کو کمی فیلوار درسن کالوار që të flasim për shkaqet që njëriju në fusin në gjenet, për punët që njëriju i punon dhe punët e ti janë shkak që njëriju ta fiton në gjenetin. Mirë për thamë, pas gjitha saj që njëriju e ban që punon këtë bot, nuk mundet të hinë në gjenet me pun që i ban. Pa e që e fut njëriju në gjenet është mëshira Allahu dhu gjelal. Punët veprët janë shkak që njëriju të hinë në gjenet. Mirë për gjithë kjo bëhet pas mëshirës së Allahut Dhul Gjelal, me mëshirën e ti njëriju i pari qëli do del për i toke është Muhammed Mustafa, dhe i pari qëli do të futet në gjennet është Muhammed i Alehi Salatu Salam. Dhe për atë ju tha shokve të vetë, sa për të treguar se njëriju nuk mundet të futet në gjennet me pun të vete, dhe ju tha asë një njëri nuk mundet të futet në gjennet me pun të vete. Sahabët më nduan se të qirët nuk munden të futen në gjennet me pun që i ka, se do shte s'ka shumë pun të mëdhaja. E i dërguar e Allah do të futet me pun të veta që i ka në gjennet. Dhe i thanë, vajnë të ja Rasulullah, as ti nuk do të futesh me pun të tua, tha as une nuk mundem të hi në gjennet, nëse Allahu nuk më shtin në gjennet me mëshirën ti dhe mirësinë ti. Që do të thotë, se vepra është shkak, pa e që na fut në gjennet është mëshirë Allahu dhe gjelat dhe përat, mbetën prom të shkaku i 4 apo i 5 që njëriju do tjetë pjestari banorve gjennetit kërë përsos moralin, kërë ashtë me akhlak të mirë, me moral të mirë. Atëherë thamë dersën e kaluar se do tjetë ki moral shkak që të hinë në gjennet. Dhe për atë për nga mërë Alehi Salatu Salam ka thënë, unë e jasiguroj një njëriut një shtëpi në gjennet, jo vetëm në gjennet, për në gjennet në vendin më të lartë, a njëri cili e përsos moralin në dinin e Allahu dhe gjelal. Ashtë i moralshëm në këtë jetë, ashtë i moralshëm me familjen e vetë, me shokët e vetë, dhe ashtë i moralshëm për gjësi ati ku jeton, ashtu si që ka qenë i moralshëm i dërguar i Allahu dhe gjelal, ku Aisha e ka të reguar se cili ka qenë morali për nga mberit Alehi Salatu Salam, dhe ka thënë ka në khulukuhu el Kur'an, se morali për nga mberit ka qenë i gjithë Kur'ani. A që e ka pa në Koran, që e ka lezuar dhe ka punuar, e ka praktikuar dhe i ka mësuar të qerë, dhe për atë është daluar edhe para islamit, para se të vjen koha të bëhet pengamer me moral, pa është daluar edhe pas pengamberlëkut me moral si njëri i butë, si njëri i mirë, dhe për atë është njohur edhe në gjahilet lëk, në kohën e ignorancës, njerëzit e ka njoftë si njëri të mirë, si njëri të butë, dhe për atë kur kanë dashë të ndojnë gurin e zi në vendin e vetë, nuk kanë gjetë njëri se kush dhe të ndonë, që të jenë të gjithë të knoqër me atë personi cili dhe të merë gurin dhe dhe të ndonë në vendin e vetë. Dhe gjithë rëndë dhe akort në mendim se njëri cili vjen preja sa i dere të qabës, a njëri dhe të ndonë gurin në vendin e vetë. Dhe a ishte Muhammedi Alehi Salatu Salam, erdhë dhe gjithë thanë ne imi dhe akort që Muhammedi Alehi Salatu Salam të ndonë gurin e zi në vendin e vetë. Dhe kështu, sjele ati e bëri që edhe jo muslimanët të flasin fjalë të mira për Muhammedin alaihi salatu salam. Dhe shkaku i 5 apo i 6 që njëriun eshtin në gjennet pas mëshirës e Allahut, kanë thonë djetarët e liktharëm në sëgjud, që njëriju të banë sejgjë dhe së ma shumë është për qëllim, namazit që njëriju të banë së ma shumë namaz. Me këtë e mëson njëriju se a i cili bën namaz, i falë farzët, i falë në filet, i falë sunnetet, Allahu dhul gjelal, do t'ja banë që të jetë prej gjenetlive. Do t'ja banë shumë letë me qenë banorë i gjenetit, dhe për këtë, thot për nga mërë, alehi salatu salam,
Njëriu që li falë 5 kohë namaz mërënda ditës edhe natës, qka me ndonë thot, nëse një pus, një lumë, kalon pra një vendi dhe njëriu pastrohet 5 herë në ditë, sa mundet me imbet prej asa që është përli, është i gjitur, sa mundet jetë në trupin e ti a i pluhur, apo ajo mbeturin që është përli duke punuar, do të pastrohet mirë 5 herë në ditë dhe do të jetë trupi i ti shumë i pastër. Dhe kështu thot për nga mërë e alehi salatu salam, njëri i cili falë 5 kohë namaz, është i pastër nga gjënohet. Dhe për atë ka thonë për nga salam, 5 kohë namaz që i falë njëri i mërënda ditës, prej namazit të sabahu dherit të drekës, i falën gjënohet. Pastaj prej drekës dherit në qëni e kështu me radhë, ashtu si që kam të reguar, el gjumua ato, il el gjumua. Prej gjumos dherit në gjumot qeter, i falën gjënohet njëri i ku largohet nga mëkatet e mëdhaja se ato duhet të pendohet njeriu dhe të kthehet tek Allahu Dhul Xhelal. Gjunat e vogla shlihen me punë të mira. Është shumë lehtë. Dhe për atë dietarët kanë thonë që njeriu të bën sa më shumë namaz, ai që pejgamberi alayhi salatu sallam i thot Muadh ibn Jabalit se zërin e nallave tua kam dëgjuar në xhenet. Çfarë vepra ke punuar, thotë ja Bilal. Shikoni se njeriu kur një punë e vazhdon, nuk ka shumë e madhe, po është e vazhduar dhe është shumë e dashur tek Allahu Dhul Xhelal. Dhe Bilal i thot, ja Resulullah, nuk kam punuar shumë punë, që të ndëgjohet zëri i nallave të mija. Po thot, çdo herë kur kam marrë avdes, i kam falë nga dy rekat namaz. Se cili prej neve mundet të bëjë një gjë të tillë. Po duhet lodhje që njëri për çdo ditë, kur të merë avdes, t'i falë nga dy rekat. Duhet pak të angazhohet njëri ju ma shumë. Mirë po është problemi madh tek Allahu Dhul Xhelal, me këtë vepër, me këtë punë që e ka bërë Bilali, e ka bërë që nallët e tij ndëgjohet zëri i tyre në xhenet. Dira qatë namaz, pas çdo avdesi, njëriju do të afiton shumë letë xhenetin e Allahu Dhul Xhelal. Dhe për atë duhet me pas kujdes njëriju që t'i krinë sa më mirë këto farzët e Allahu Dhul Xhelal. Nëse do të jesh prej banorëve të xhenetit dhe Allahu të futë, me mëshirën e vetë shumë letë në gjenetet e ti që i ka përgatit për muslimanet dhe shkaku qeter që e fut një rion që ka bazë në dinin ton është t'i falë një rion sunetet, është për qëllim sunetet që janë para farzit dhe pas farzit. Dhe për atë për nga mërë alehi salatu salam ka thonë kush i falë 12 reqat sunet mbrenda ditës edhe natës, Allahu Dhul Xhelal ka me ndërtu një shtëpi në gjenet. Dhe ato sunet janë që i ka treguar Muhammedi alayhi salatu salam, 10 sunet para sabahut, 4 sunet para farzit e drekës, dhe 2 pas farzit e drekës, bëjnë 8 reqat. Dhe 2 reqat pas namazit të akshamit, bëjnë 10, dhe 2 reqat sunet pas farzit të jacis, bëjnë 12. Kush i falë të 12 reqate, mbrenda ditës, Allahu Dhul Xhelal, do t'ja ndërton një shtëpi njëriut. Për atë duhet njëriut me pas kujdes, që mos t'i leonësh sunetet se janë shumë e vlerë tek Allahu Dhul Xhelal. Do kemi përmend hadithin el-Kudsi se punë më e dashur tek Allahu pas farzit mund të afrohet njeriu tek Allahu Dhul Xhelal. Dhe të donë Allahun shumë është që t'i afrohesh me nafile. Edhe sunetet të afrohen shumë tek Allahu Dhul Xhelal. Të ndërtohet një shtëpi Zotit Xhel Xhelalu vetëm nëse i fal brenda ditës 12 recitat sunete që janë pas farzit edhe para farzit. Mirë, po duhet të jetë e vazhduar kjo punë. Dhe njeriu një javë t'i falë, pastaj t'i lënë me ditë të tëra, nuk i falë duke thënë se janë sunete, është e vërtet. Se definicioni sunetit, nëse e le sunetin, nuk dënohesh tek Allahu Dhul Xhelal. Po nëse e punon një punë, atëherë do shpërblesh tek Allahu Dhul Xhelal. Nga kjo duhet të shkon njeriu se nëse e punon këtë vepër, a ka shpërblim tek Allahu Dhul Xhelal, me siguri që ka. Pasi që ka shpërblim, atëherë duhet ta vazhdon njeriu, ta mëson vetën e vetë, që t'i falë sunetet, mos të jetë neglijent, që thotë hasë sunet, nuk prish punë me lonë. Është e vërtetë, se njëri mund t'i hikë ndo njëherë suneti, mirë për t'a banë shprehi, që shpesher t'i largohen dhe t'i hikë sunetin, nuk është cilësia e muslimonit. Se me sunet ki me plëcu farzin ditën kër të dalë para Allahu Dhul Xhelal. Dhe për atë kjo vlen për të gjithë neve, që t'jemi sama korrekt, sama aktiv, që t'i krim sunetet e pejgamberit alayhi salatu selam, nëse do njeriu që Allahu që ndërton një shtëpi. Fali vetëm sunetet Zotit Xhel Xhelaluhu,
ka me të bë prej banorëve të xhenetit. Dhe shkaku tjetër që është njeriu nëse punon është prej banorëve të xhenetit, ajo që ka treguar pejgamberi selam që njeriu të jap ushqim, të shpërndan selamin dhe të iman lidhet fare fisnore. Këtë tregon Abdullah ibn Salami, i cili ka qenë jahudi dhe është fut në islam, dhe tregon se herën e parë, për herë të parë që takohet me Muhammedin alayhi salatu salam në Medinë, thot herë e parë që jam ballafaquar që takohem me pejgamberin alayhi salatu salam, thot e mësova se fityra e tij nuk ishte një fityr mashtruesi. Fityra e tij nuk ishte fityr gënjeshtari që të mashtron, që të rrafton. Dhe gjëja e parë thot që e ndëgjova prej Muhammedit alayhi salatu salam tha ayyuhan nasu at'imu ta'am. O ju njerëz, shikoni se sa bojar ka qenë pejgamberi alayhi salatu salam, ju ka thonë në Medinë, o ju njerëz, jepni ushqim, shpërndani ushqim, ndihmoni të varfurit, ndihmoni nevojtarët. Ki ka qenë pejgamberi alayhi salatu salam bojar, nuk ka menduar vetëm për vete dhe familjen e vet. Ka thonë ndihmoni nevojtarët, ndihmoni të varfurit. Kjo është ajo që e kanë dëgjuar Abdullah ibn Salami prej pejgamberit alayhi salatu salam. Fjala e parë që po e ndëgjon ishte ki hadithi pejgamberit alayhi salatu salam, dhe pastaj thot wa afshu salam, dhe shpërndajeni selamin. Dhe për atë selamin ka më ardhur një kohë që njerëzit kanë më dhon vetëm atë njerëz që e njeh. Edhe pse është prej sunetit mi përshëndet muslimanët atë që e njeh dhe atë që nuk e njeh. Po selamin ka më kon në kohët e fundit të kësaj donjoje, thot pejgamberi selam faqat lil ma'rifa. Atë që e njeh kemë përshëndet. Atë që nuk e nje, nuk do të përshëndetësh. Dhe për atë, i dërguar e Allah, thot, shpërndane selamin. Gjëja parë që ndëgjoj, me dhonë ushqim. E dita, me shpërndane selamin. Kretë janë këto punë të mira që të afrojnë të gjennetet e Allahu dhul gjelal. Wasilu lërham. Edhe mani lidhet fara fesnore. Se njëri ju ndoshta e asgjëson këtë vepër, mirë po lidhja, fara fisnore është e lidhur me arshin e Allahu dhul gjelal. Është punë e madhe shumë. Dhe për atë pejgamberi alayhi salatu wasalam, kur Allahu dhul gjelal i zbrit ajetin kuranor, wa andhir ashiratakal aqrabin, thot dhe këshilloj familjarët të gjithë i thirr familjarët e vet, që njeriu fillimisht duhet ta ndërton shtëpinë e vet, familjen e vet ku jeton, pastaj të del të tjerët. Dhe gjithë i të boj pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe i thashë unë jam pejgamberi Allahu dhul gjelal. Duhet të jetë njeriu i bindur se ajo që është ardhë shpallja pejgamberit alayhis salam është e vërtetë. Mirë pa ata një pjesë nuk e kanë pranuar këtë. Dhe për atë pejgamberi selam i ka mësuar njerëzit që të mbajnë lidhjet fara fisnore. Ku sot është shumë vështirë që njeriu ta gjejë që të jenë lidhjet ndërmjet muslimanëve, ndërmjet vëllezërve, qoftë vëlla në din apo vëlla prej gjakut, është shumë vështirë se vetëm se është duke u larguar njeriu prej atij që e ka më të afërt dhe dashuria lidhja shkëputet. E kur shkëputet lidhja fara fisnore, pastaj mos mendo se kemë pas lidhjen me Allahun dhul xhelal mirë. Asnjëherë nuk mundet me qenë lidhja jote mirë me Zotin xhel xhelaluhu nëse ti nuk i ke raportet mirë me njerëzit në tokë. E shkëput lidhjen fara fisnore në këtë tokë, di se lidhja me ti dhe Allahun dhul xhelal do shkëputet. Nuk jemi me Allahun dhul xhelal. Se Allah pejgamberi sa më thot wasilu lërham, dhe mbani lidhët fara fisnore. E që e thot për nga mërë është njëjë si Allahu dhul gjelal me të urdhëru. Njëjtë është, vetëm duhet me këshirë hadithja i sakt, dhe pozita është njëjtë. Dhe për atë thot për nga mërë salam, mbani lidhët fara fisnore, do të hini në gjennet. Dhe pastaj thot, wasallu bil lejli u en nasu njëm. Këtë pun që duhet të këtë muslimoni, dhe falni namaz nate kur njerëzit janë në gjumë. Atëherë thot, eshe vetën se sa e musliman. Atëherë, eshe sinceritetin tëndë, besnikërin tëndë, ndaj Allahu dhul gjelal që e ki natën ngritur dhe falit dira qatë namaz, atëherë eshe se me të vërtet se farzët i ki pa qeter. Mirë po këtë namaz natë, në filën që e kije, që nuk i ki për obligim, këtë eshe, ku ta bësh këtë vepër, eshe vetën se sa e duke i bërë punt për hirë të Allahu të fuqiplot. Dhe shumë letët për nga mërë, alëhi salatu salam, të dëkullun gjennet e biselam dhe kini me inë gjennet shumë letë. Vetëm duhet mi bo këtë punë, që me dhonë ushqim, mi ndihmu të varfërit, me shpërnda selamin, mi mbajt lidhët fara fisnore,
me fal namaznate kur njerëzit janë në gjumë, garonc nga pejgamberi alayhi salatu selam se njeriu do të futet në xhenet shumë lehtë. Vetëm duhet mi bëj këtë punë mirë dhe të jetë të vazhduar për çdo ditë në jetën e muslimanit. Apo mas paku, një herë në javë njeriu ti viziton familjarët e vet, ta praktikon ndonjëherë sunetin e pejgamberit alayhi salatu selam, që t'i jap selam muslimanëve që nuk i njeh. Ta praktikon edhe këtë sunet të Muhammedit alayhi salatu selam. Dhe shkaku tjetër që thot pejgamberi alayhi salatu selam është tilawetul Kur'an, që kanë thonë dietarët islam, leximi i Kur'anit. Edhe pse kanë ardhur hadithet për hafizin, u thot Abdullah ibn Amr se do t'i thuhet lexuesit të Kur'anit kur do të futet në xhenet: Iqra, lexo, waraki, waratil, lexo Kur'an dhe ngritu lart në xhenet. Dhe lexo siç e ke lexuar në dunjë. Dhe do t'i thuhet ati që e ka mësuar Kur'anin, lexo se shtëpia jote në xhenet nuk ka vend. Por atë kanë thonë dietarët se për atë i cili mëson Kur'anin, përmendesh dhe punon me të, nuk ka pozitë, nuk ka vend të caktuar në xhenet. Vendi i tij është ajetin e fundit që e lexon, aty ka më qenë vendi i tij. Dhe thot pejgamberi selam, fa inna manzilatuka fil janna. Vendi jot, shtëpia jote në xhenet është fi akhiri ayatin takra'uha. Vendi jot ka më qenë në ajetin e fundit që e lexon në xhenet. Ku të ndalesh aty kemë qenë. Për atë Abdul Mubarak al-Furri thot se nuk mjafton njeriu vetëm ta mëson përmendësh Kur'anin, por duhet edhe me punu. Kur'an me mësu përmendësh po edhe me punu. Nëse mëson përmendësh, nuk punon, atëherë nuk është përputhje me atë që e kanë praktikuar sahabët, që e kanë mësuar Kur'an dhe e kanë praktikuar në jetën e vetë. Se gjithë nuk kanë qenë sahabët hafizlar që e kanë mësuar përmendësh Kur'anin. Mirë po, gjithë jemi të pajtimit se krejt kanë punu me Kur'an. Kjo është ajo që na dallon sot prej neve dhe sahabëve, se ne mësojmë ndoshta përmendësh, mirë po nuk punojna sa duhet me Kur'an, me librin e Zotit xhela xhelaluhu. Dhe për atë Kur'ani do të thotë: o Zot, këta njerëz e lën Kur'anin pas shpinde. Kur'ani lihet pas shpinde kur nuk lexohet, kur nuk punohet, kur njeriu nuk bën shërim me Kur'an. Kjo është që Kur'ani të lihet anësh, të largohet nga njerëzit. Se nuk lihet Kur'ani vetëm duke e lexuar, po duke mos punuar. Edhe kjo është një prej asaj gjëjeve që njeriu e largon Kur'anin nga vetja e vet. Për atë duhet të mësohet përmendësh dhe të punohet me Kur'an. Se në xhenet, aty ku do ndalesh, nëse ke mëdit vetëm Fatihën, ke punuar me këto sure, ke mund dal aty ajetin e fundit ku do ta lexosh dhe do të thuash waladallin, aty ke mund dal. Nuk është pozita jote shumë e nalt në xhenet. Mire po sa ma shumë me ditë Kur'an dhe sa ma shumë me punu me Kur'an, ka me shenë shumë ma mirë për ti në xhenet. Për atë, djetarët i se më kanë thonë, të mësohet Kur'ani dhe të punohet me Kur'an. Kjo e banjërijën që të jetë lartë në xhenetet e Allahu dhe Gjelal, dhe jetën e fundit ku do të alezon, ati do të mbetë e njëriju dhe ati do të jetë shtëpia ti në xhenet. Dhe e që kam përmend djetarët islam, se në shpesh përdoret pendimi, duhet të pendohet njëriju vazhdimisht. Se për nga mera se më ka thonë, e ta i bumin e dhenbi kemen la dhenbe lehu, a i cili pendohet, nga gjënohet, a në shikur se njëriju i cili nuk ka mëkate. Për atë njëriju vazhdimisht duhet të kthehet të ka Allahu dhe Gjelal. Nuk është të habite njëriju të mashtron shejtoni, se po ban gjënohe, po pendohesh, po ban gjënohe. Regullisht, vazhdimisht, ban gjëna, bën tëube, bën gjuna, bën pendim. Kështu Allahu dhu gjelal i do njerëzit. Dhe për atë të pengar selam, Zotë gjelë gjelalu hu, po njerëzit, po që se nuk bojnë mëkate dhe nuk pendohen, Allahu dhu gjelal do t'i largon atë njerëz dhe do të shkon disa njerëz të qirë do t'i donë, të cilët bojnë gjunohe dhe pendohen të ka Allahu dhu gjelal. Se ne ime njerëz gabojmë, pa gabuar janë pengamerët Allahut, me laqet e Allahut nuk i thejnë urdhërat e Zotë gjelë gjelalu hu. Po njëri i cili jeton këtë botë, gabon. Dhe për atë vazhdimisht duhet me ripërtri besimin, po edhe me ripërtri edhe pendimin të obën. Që njëri i sërë që e shë vetën që ka gabuar, të kthehet e ka Allahu dhu gjelal. Nëse janë gjënohet që kanë bojnë me Allahu dhu gjelal, kërkon fale prej Allah. Po nëse kanë bojnë të drejtat mes njerëzve, është mirë që njëri i të kërkon halalëk prej muslimanëve që i ka bojnë zulum.
se do të vjen momentin, do shta nuk do t'a falë njëri ju kur do t'del para Allah du Gjelal. Se do atje do t'jetë gjendja më vështirë se në këtë botë. Këtë botë mundet me t'a falë. T'a falë se mund t'i krim punë vetë. Atje ka nevoj për të qerët. E atë ditë ndoshta nuk t'a ban halal. Për atë duhet njëri ju me kërku halalët për njerëzve. Për atë më herë kur kanë shku njerëzit në haqë, si do mos në përfshatra, njerëzve ju kanë lip halalëk. Se ndoshta një njëri sa ka bu halal. Edhe mbet në zemrën e ti një pikë. Ti nuk e din. Për atë njëri ju cili punon gabon, duhet me kërku halalëk për njerëzve, e ajo që mbet e ndër me teja edhe Allah të shumë alet. Se Allah me dashtë ta falë, me dashtë të dënon. A më nëse nuk ta falë njëri ju, dhe të mbetet ditën kër të dalë në parazot e Gjellë Gjellalu, dhe do tjetë shumë e vështirë për ti si musliman, që ke gabuar ndaj muslimanit dhe nuk e kërku halalëk. Këto janë shkaqet që njëri ju, këto vepra, nëse i punon, pas mëshirë së Allah dhe Gjellal, dhe të fute shumë në gjennet shumë letë. Mirë po, duhet me bo punë, dhe njëri ju të habitet, ti vjen të priton, ti falë sunetet vazhdimisht, të japë selam vazhdimisht, të japë pushim ko paskohë njerëzve, dhe të falë ko paskohë namaznote, kjo dëmë pak angazhim. Ashtu njëri ju si që munduat për këtë botë, duhet të lenë një përqindje, një kote prej ditës që e ka, të punon pak edhe për ahiret. Pak munduat njëri për atë botë, shumë letë e fiton xhenetin e Allahut Dhul Xhelal. Dhe shkaku tjetër që thot pejgamberi alayhi salatu selam, një ajet i cili gjendet suratul Bekare ajetul Kursi secili prej ne vetëm. Dhe thot pejgamberi selam, njeriu i cili e këndon, e lexon ajetul Kursin pas çdo namazi, është për qëllim pas çdo farzit, Allahu Dhul Xhelal nuk e pengon këtë njeri që të futet në xhenet për pas vdekje. Një ajet kuranor dhe për atë është ajet shumë i madh i cilin gjendet suratul Bekare. Dhe kështu edhe shejtoni mësoi Ebu Hurajrën duke i treguar se është një ajet shumë i lartë. Nëse e lexon njeriu në mbrëmje, Allahu Dhul Xhelal do ta mbron deri në mëngjes. Dhe për atë shejtoni në formë të njeriu i kërkoi Ebu Hurajrës diçka nga pasuria që e la kujdestar për nga meri Ebu Hurajrën që ta ruan këtë pasuri. Dhe shkoi shejtoni dhe po i kërkon, thotë më jap se kam nevojë. Atëherë Ebu Hurajra tha, si me dhonë se unë jam kujdestar për këtë pasuri. Dhe e bindi disi shejtoni, po nuk e dinte Ebu Hurajra se janë shejtoni, si në formë të njeriut. Dhe i tha, merë. Dhe i të regoj për nga meri të asem të nesër me se shkej ka ndodhë, prapë, thot për nga meri, do të ndodhë. Din natë, tretë natë, dhe në herën e fundit, që u taku Ebu Hurajra me shejtonin, i tha, do të atë regoj një ajet që e kini në Kur'an, ai që e lexon ajetul Kursin kur të bjen me flet, Zoti Xhelel Xhelali do ta ruan deri në mëngjes, deri në sabah. Një ajet, 3-4 rreshta njeriu duhet mundohet ta mëson. Nëse nuk mundet arabisht, e mëson në gjuhën tonë, nëse është e shënuar në Kur'an apo në për supare. Kresuela duhet ta mëson njeriu se të mbron nga të këshia të natën, po të mbron edhe nga sihri, të mbron nga gjitha dëmet që njeriu mundet të bëhen nga armiqtë e Allahut Dhul Xhelal. Dhe i tha se ju e keni një ajet në Kur'an, nëse e lexon do të jetë njeriu i mbrojtur deri në sabah. Dhe shkoi të nesër me të pejgamberin alayhi salatu selam dhe i tha, tha po, a di kush ka qenë ai? I tha Abu Hurajra, nuk e di. Ai ishte tha shejtani, e tha të vërtetën, edhe pse ishte mashtrues, ishte gënjeshtar thot pejgamberi selam. Sadaka fa huwa kadhubun, edhe pse e tha të vërtetën, ai ishte shejtani se ashtu është. Atë e mësoi shejtani Abu Hurajrës e ka tërguar dhe pejgamberi alayhi salatu selam se kush e lexon këtë ajet natën Allahu Dhul Xhelal do ta mbron, po kush e lexon pas çdo namazit Zoti Xhel Xhelalu do t'ia bën xhenetin nasip. Por atë vazhdimisht njeriu duhet ta këndon këtë sure, ta këndon kur bën me flet, edhe Allahu Dhul Xhelal do ta mbron nga të këshiat. Shikoni se shkaku tjetër që një sure njeriu e ka bën banor të xhenetit. Ndëgjon për nga mere a.s. një sahabi, i cili vazhdimisht e ka kënduar surët ul Ikhlas, kul hu Allahu ehad, se cili prej neve din. Dhe i thot për nga mere a.s. pse po e lezon? I thot ja Rasulullah, thot e du këtë sure shumë, jo që e di përmendesh, po e du shumë thot këtë sure. Atëherë thot për nga mere a.s. ti do t'jesh prej banorve të gjenetit, dhe thot kush e lezon këtë sure dhe punon, do t'jet prej banorve të gjenetit. Shumë sure e shkurt, mirë për me vlerë sa një treta e Kur'anit. Për atë njëri nuk duhet të shikon se punë që në të mdoja. Do njëherë edhe punë e vogël të banë që të këtë pesh vlerë të ka Allahu Dhul Xhelal.
Dhe për këtë, sahabiu ka lexu vazhdimisht se e ka dash këtë sure edhe na duhet ta duam. Pasi që kanë dash sahabët që janë kënë njerëz më të mirë, duhet ta duam edhe na. Një sure shumë e shkurt, një rritë jam shumë pa kuptimi dhe ta lexon dhe të punon me këtë sure, se në sure cilë edhe vetë emrën e kanë morë, sure të l'Ikhlas, sure e sinceritetit se të regon për Allahun dhe Zhjelat dhe e zhvesh nga çdo të metë që mund njëriju të flet për Allahun dhe Zhjelat, dhe për këtë e ka morë këtë emrë, se të regon për Allahun se sa i pastër është Allahun dhe Zhjelat, nuk ka të metë, Allahun është i përsosër, dhe për atë djetarët komentatorë kanë thonë se kështu për këtë është quajtur sure të l'Ikhlas, se e zhvesh Allahun dhe Zhjelat nga çdo e metë që mund të vishet njëriju, Allahun është i patmeta, është i kompletuar dhe nuk ka nevoj për askënd. Njëriju nuk mund të jeton i vetmuar. Njëriju kështë është i kryuar, ka nevoj për shoshri për njerëz që të jenë afër ti. Allahu dhu gjelal është i panvarër për njerëz dhe për atë Allahu dhu gjelal, çdo gjë që e ban njëriju është ndobit njëriju. Çdo të keqe që e ban, ka me qenë kundër njëriju. Nuk e damton Allahu dhu gjelal më kati jotë, apo nuk i ban ndobi puna jote që e ban në këtë botë. Pa e që i ban ndobi njëriju, është puna e mirë ti të ban. Pa e që të ban dam, ka me të bëti. Zotë në Gjellegjellalu nuk mund është të dëmtosh me gjënohet e tua dhe ti ban shmirë me punët e tua që njëriju mund të vepron. Dhe prej shkaqeve, prej punëve që njëriju futet në gjennet shumë letë, për nga merë, arsa më ka thonë, sidë kur hadith, njëriju kur fletë, jetë besnik. Edhe pse sot vështirë njëriju të mbetet muslimani mirë, se kështu njerëzit i kanë ndruar konceptet. Është vështirë që të gjenësh njerëz, të bashkëpunosh me njerëz dhe të jenë besnik. Të jenë të drejtë në punën e tyre, të jenë të drejtë në shitblerje. Dhe për atë për nga merë, arsa më ka thonë, men idhë menuli sitën. Kush mi garanton gjashtë gjëra mua, thot për nga merë, edhë menuleul gjenne. Do t'ja garantoj gjennetin. Dhe një prej atyre që ka përmen, sidë kul hadith, kur të flet, të jeti drejt. Kur të flet besimtari, mos të flet gënjeshtra. Ta flet vetëm të drejten, se kështu është cilësi e besimtari që krejt mëkatet mund t'i ban njëriju. Dhe thot për nga qëna, mund të trathon, të mashtron, gjithat këshijet mi bo. Mirë për thot e minu leje këthip. Muslimoni nuk rrenë. Ska mashtrimet e muslimoni me të rrenjtë. Mund të lëshon shitblerje, të bandu një gabim. A më vetëm këtë në thotë për nga mërë selam, el mu'minu leje këdhip. Besimtari nuk rren. Dhe kështu është njohër për nga mërë selam, si njëri i drejt, njëri besnik, që nuk ka mashtrua, nuk ka gënjejt as njëherë. Edhe talja, shakët e ti kanë qenë, me atë gjë që ka qenë e vërtet. Edhe kur ka bo hajgare me të qerët, kur ka bo shaka, është munduar që të qenë ato gjëra të vërteta, që mos të qenë njerëzit me qesh, me gjëra të kota të cilët nuk janë të vërteta. Dhe për atë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, nëse doni t'u garantoj xhenetin, atëherë kur të flitni, flitni mirë dhe thotë, kur të premtoni thotë, mbani premtimin thotë. Se Allahu i don ata njerëz që kur premtojnë, ta mbajnë premtimin dhe thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Wa idha wa'adtum", thotë, kur të jepni ju premtim, thotë, mbani premtimin nëse doni që t'u garantoj xhenetet e Allahu dhul xhelal. Shumë lehtë. Po pak don mund që njeriu të mundohet, të mundon vetën që Allahu dhul gjelal të bën për atyre që edhe vepra përputhet me fjalë, që mos të jetë njona me qetërën në kundërshtim të berë, të fletë diçka qetër, atë të punon diçka qetër, dhe kështu ka thonë Allahu dhul gjelal, ja e ledhina amenu, lima të kullun e malat e fhalun, që ka njerës flasin shumë, a punë ndryshe i kanë, dhe Allah thotë ojë të cilët kënë besuar, pse e thoni atë që nuk e punoni, ka njerës premtojnë shumë, a nuk e mbajnë premtimin. Ka shumë flasin, a nuk është ajo realitet që e flasin nuk përputhet me punë që i ban njeriu. Për atë, shumë shka që ka shumë punë që njeriu nëse i ban, dhe të futet në gjennet me mëshirën e Allahut dhul gjelal. Por, ajo që në bën që ne të jemi të vazhduar në këtë punë, që njeriu mështi neglizhon, mështi asgjëson punë, se puna e vogël të bën që të futesh në gjennet, dhe ti ndoshta se ke menduar asnjëherë se kjo punë do të bën të jesh prej banorëve të xhenetit, ashtu siç njeriu i dha çenit me pi ujë, ishte i sinqert në punën e tij dhe fitoi xhenetin e Allahut dhul xhelal. Për atë çdo njeri e thot shahadetin, a mund të del njeriu prej xhenetit që s'ka punë të mira që e përmendëm një ditë hadithin. Krejt punë të këshia i ka.
Mirë pa Allah, dhuzhjela, du t'i thirë njerëzit. Dilti, që ki pas iman, që ki pas mund të mira, deri sa du t'i thot filonit, es, dil edhe ti. Dhe i thot, apo e njerë, vetëm një kartel e ka. A e shethot këtë kartel, në atë në punë këshia i ka onësh me një on, dhe këtë e ka me një on. Dhe i thot, këtu është fjala la ilaha illallah. Dhe gjitha punë të këshia, 99 libra me punë të këshia i dalin, atëherë fjala la ilaha illallah do të arëndon. Vetëm këtë punë e ka bënë këtë njeri. Mirë për ka thonë djetarët islam, e ka thonë me sinceritet shahadetin, dhe shahadet e ka bënë që të nxirët prej gjehenemit dhe të futet në gjennet. Për atë njeri duhet mundohë që t'i bën punë me sinceritet, dhe atë punë që janë të vogla në sirin tëndë, tek Allahu dhe Gjellali janë shumë të mdoja, dhe të jenë punë të vazhduara për çdo ditë njeri t'i falë sunetet, dhe mos të mërzitet prej suneteve që të thotë për çdo ditë, nëse i lën njeriu një herë në javë, nuk prish puna. Është vërtet se mund të lihet, ndoshta vjen puna kështu që nuk mund të njeriu të arrijë për ta falë ndonjë sunet para ndonjë farzit, mirë po të mundohet që ta rregullon kohën e vet që të vjen para farzit dhe të falë sunetet, se është shumë lehtë me u futë në xhenet, vetëm duhet për neve angazhim, për kushtim duhet që njeriu të mundohet pak ashtu siç po mundohet për këtë botë, të jetë i sinqertë edhe me lejen e Allahut dhe Xhelal, shumë lehtë kemi me pas me në xhenet dhe gjithat mira që njeriu do t'i kërkon në xhenet do t'i ketë atë. Ka me pas shumë të mira, ajo që njeriu shan në dunjo nuk krahasohet me atë që në xhenet. E xheneti Allahut dhe Xhelal do pak angazhim, do pak punë ashtu siç ka punuar pejgamberi selam, edhe pse Allahu dhe Xhelal dhe që kanë thonë dietarë se kjo ishte fjala e fundit që e tha pejgamberi selam. Se i tha, apo donë me nejtë në këtë botë të jetosh, a donë me shku të ka Allahu dhul gjelal, dhe tha për nga mësala mundu me shku të Allahu dhul gjelal. Të këshkjen kjo botë e mirë, do të kërkon të për nga meri të rrinë Allah. Po, do është me shku të Zoti gjelë gjelalu, hu Allah në bashkë për ative që bojnë punë të mira, dhe janë në punë të mira janë të vazhduar, nuk e fali sunetë një ditë apo të japin sadaka një herë dhe të harrojnë se duhet prapë njeriu të jap sadaka, prapë të fal sunetë, se njeriu mbushet me gjunohe, e nëse nuk bën punë të mira atëherë gjunohet, do të mbesin dhe do të ngrumbullohen në zemrën tënde, e nëse me punë të mira njeriu vazhdon atëherë dhe gjunohet, sa do të zënë vend do të pastrohet me lejen e Allahut dhe xhelal Allah na dhosh mira këtë botë edhe botën tjetër. Wa kulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.